Kap tani dhe favoriti, shifë qa, qa sa bosh janë nga koka. Në favorit janë kap tash. Bosh. E pe ftyrat e djallëzuar atje. Si ishin gjithë kështu që me zi po merrnin fund. Edhe ftyrën tonë që çit e guan si bebe vjeça. A se pe. Bosh. Unë qesh me këta. Për zotin ta streson unë qesh. Se ku t'i arsoj bomben e rrodhës prandë në shoso ka me dal favorit. Unë shoh si janë edhe qesh. Se këta tregojnë vetë. A kupton? Unë i gric. Këta tregojnë vetë. Kjo është stili. Këtë jo a kam thënë që në fillim, mujnë e parë dhe e mund. Mujnë e dytë, unë dhe jem lojtare. Dhe lojtare këta gjithëra ngropë. Ngropë mërë gjithëra. Gjithëra në prej provokime. Albi nuk arë në prej provokime. Vetëm Albi, e di kusht tjetër. Lindita se kam provoku se normalisht. Gjithë kanë në prej provokime. Të gjithë. Kur i thot gjithë, edhe ti. Edhe ti. Ti? Sërë se kërra. Prit se me ty aloni e arokat limoni e argi. Për prezent limoni, se qështu a kjo? Nuk është provokuar. Kjo e ki ta pret, ma se që aty.